1-1, 1-1-6, 1-1-6, apo dëgjohet se po e testojmë mikrofonin me numrat e fitores me 28 dhjetor. Pra, tash e tutje me këto tri shifra që e përbëjnë numrin fitues, 116, i testojmë mikrofonat anembanë Kosovës për t'i mobilizuar qytetarët në mënyrë që të fitojmë me një triumf i cili me shpejtësi na e konstituon Kuvendin e Legjislaturës së 10 dhe e formon qeverinë e mandatit tonë të ardhshëm. Të dashur qytetarë të Suharekës, të Randës, zonja dhe zotërinj, motra dhe vëllezër, jemi mbledhur bashkë kur na ndajnë veçse 9 ditë nga zgjedhjet e 28 dhjetorit, atëherë kur qytetarët e Republikës, banorët e Therandës do t'i drejtohen kutive të votimit në mënyrë që 28 dhjetori t'ia kalojë 9 shkurtit, se ne fitojmë rregullisht, po na duhet një fitore edhe më e madhe sesa rregullisht, ashtu që të vazhdojmë mbarë e mirë me projektet për Suharekën dhe mbarë shtetin. Gjatë periudhës 4-vjeçare kemi dëshmuar se qeverisim për siguri dhe begati. Por tash na duhet që këto t'i rrisim dhe t'i ruajmë. T'i mirëmbajmë rezultatet, por t'i shpjejmë edhe më tej. Siguria është kushti edhe garancia e begatisë. Ndërkaq begatia është kuptimi dhe dobia e sigurisë. Siguri dhe begati, begati dhe siguri, mos lësho pe. E kur themi siguri, e kemi parasysh rendin dhe ligjin, që e kemi vendosur cep më cep, integritetin territorial, sovranitetin shtetëror dhe tash që po flasim, askund, as në veri të Kosovës, nuk ka struktura a grupe kriminale a ilegale të cilat mund t'i bëjnë ballë drejtësisë së shtetit të pavarur të Kosovës. Mund të ketë elemente kriminale, por kriminelët e mëdhej o janë në burg, o janë vrarë, o kanë ikë në Serbi. Shteti i Kosovës ka ngadhënjyer mbi krimin dhe korrupsionin. Kjo luftë që kemi bërë me krimin e korrupsionin është përkthyer në rritje ekonomike për vendin tonë. Siguria pra është ndërruar në begati. Por siguria nuk është vetëm siguri e territorit, nuk është vetëm rend dhe ligj. Siguria është edhe energji, siguria është edhe ujë, siguria është edhe një punë e sigurt. Siguria është parashikueshmëria për qytetarët dhe për shoqërinë mbarë. E çdo masë të cilën ne e kemi ndërmarrë e që e propozojmë në vijim, ka qëllim punë më të mirë, jetë më të sigurt dhe shtet më të fortë. Kjo është koha pra kur politika duhet të flasë me vepra dhe të heshtë me shfajësime e justifikime. Me juve sonte i ndajmë jo vetëm planet tona, por edhe përgjegjësinë për t'i bërë ato realitet. Zhvillimi për ne nis me prodhim, sepse pa prodhim vendor nuk ka pavarësi e qëndrueshmëri ekonomike. Shteti do të jetë partner i sipërmarrësit, jo pengesë për të. Andaj, në mandatin e ardhshëm, 1 miliard euro për prodhuesit vendor për t'i mbështetur ata me shtetin si garanci, si hipotekë për kreditë investive në Kosovën tonë të dashur e posaçërisht këtu në Therandë. Programi ynë nuk nis nga zyrat lart, po nga nevojat dhe kërkesat e njerëzve gjithandej. Ne nuk qeverisim me shifra statistikave për tabela, por për jetën konkrete të qytetarëve. Dhe askush nuk mund ta mohojë se përveçse më e sigurt në territor, ajo është gjithashtu edhe më e mirë në përvojë. Praktikisht, para qeverisjes sonë nuk ka pasur shtesa as për nëna, as për fëmijë. Ne përveçse i kemi sjellë ato, njëkohësisht edhe i kemi rritur ato. Kësisoj, mbështetja për lehonat ka nis me pagën minimale që ishte 170 euro, tash është mbështetja për lehonat e papuna 325.9 euro sa është paga minimale për 6 muaj, e në vitin e ardhshëm bëhet 500 euro sa do të jetë paga minimale, pra nënat lehonat papuna i marrin 3000 euro në vit. Por nënat lehona dhe jo vetëm ato lehona, po të gjitha nënat do t'i marrin edhe mjetet për fëmijët e tyre, prej 0 deri në 16 vjeç. S'ka pas në Kosovë për ma shumë se 2 dekada shtesa për fëmijë. Ka pas kujdes të pushtetarëve veç për fëmijët e tyne, jo për fëmijët e Kosovës. Qeveria jonë është qeveria juaj, sepse ne jemi kujdesur për gjithë fëmijët e juaj. Filluam me shtesa 10 euro, i bëm 20 euro, i bëm 30 euro, i bëm 45 euro dhe në mandatin e ardhshëm do t'i dyfishojmë sërish 90 euro do të bëhen shtesat për fëmijë për të gjithë ata që i kanë tre fëmijë dhe më shumë. Pra, nënat dhe fëmijët do të jenë në fokusin tonë. Në anën tjetër, kemi investuar shumë në bujqësi. Mbi 300 milion euro për 120.000 fermer. Çmimi i qumshtit, blektorëve, para 5 vjetëve ka qenë 18 cent kur kemi ardhur në fushat. Ne u zotuam që do të arrisim për 50%, pra 27 cent. Sot është 54 cent. Dy fishi premtimit ton, tre fishi i gjendjes para 5 vjetëve. E pra, nëpërmjet subvencioneve dhe granteve, është rrit për 50% fondi i tokës bujqësore që punohet, lavrohet, korret, vilet, sepse mbjellet në Kosovë. Ne duam ndërtojmë një raport të ri me tokën, se toka është territori i shtetit. Dhe ky raport i ri ndërtohet nëpërmjet bujkut dhe blektorit. Pra, jo veç nana dhe fëmijë, por edhe bujqësi. Kjo ka qenë qeverisja jonë, e cila duhet të vazhdojë edhe më shumë, më shpejt përpara në mandatin e ardhshëm. Dhe, siç e tham, kemi pas një pjesë të territorit në veri, ku ka pas shumë kriminal, ka pas shumë sfidim të shtetit, ka pas shumë cenim të sovranitetit dhe nuk ka pas integritet të territorit. Dhe ajo përbën diku një gjashtën e territorit tonë. Dhe në atë një gjashtën i kemi 3 katërtat e resurseve burimeve ujore. Liqeni i Radoniqit, Batllavës, Badovcit, me i mbledh së bashku bëjnë vetëm sa 1/3 e liqenit të Ujmanit. Merrni me mend, në njërën prej 38 komunave të Kosovës e kena 3 katërtat e ujit. Prandaj është gjigande vendosja e rendit edhe ligjit në veri të Kosovës, ku e kemi këtë liqe, pa të cilin nuk mund të ftohen termocentralet që ta kemi edhe energjinë elektrike për Republikën tonë. Pra ishte edhe veriu, nana dhe fëmiu, veriu, bujqësia. Po jo veç edhe bujqësia, ishte edhe ushtria, mbrojtja. Se çdo progres, çdo progres i cili nuk mbrohet, bëhet i paqëndrueshëm. Anulohet shpejt, është i brisht, ta shkatërrojnë të tjerët. Prandaj ne nevojitet ushtria e fortë. Para qeverisjes sonë, në vitet 2018-2020, janë dhënë më pak se 4 milion euro për armatimin e Forcës së Sigurisë Kosovës. Ndërkaq me qeverisjen tonë, mbi 430 milion euro për armatosjen me pajisje moderne dhe me municion për ushtrinë e Kosovës. Pra, më shumë se 100 fishim në armatim dhe në municion. Cili është kuptimi të kesh ushtri e cila është më pak e pajisur se policia? Andaj tash kemi ushtri të mirë pajisur që e ka dyfishuar numrin e çizmeve në tokë, i ka shumëfishuar sytë në ajër, sepse kemi drona nga Turqia Bayraktar TB2, kemi drona po ashtu nga Turqia Sky Dagger Kamikaz dhe kemi edhe drona Puma nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ja kemi shtuar Ja kemi shtuar sistemin antitank Javelin, i cili na mbron nga çfarëdo depërtimi tokësor të fqinjit tonë verior armiqësor dhe do të blejmë edhe skifterat zi apo Black Hawk siç quhen ndryshe, helikopterët e famshëm amerikan, e në mandatin e ardhshëm do të kalojmë edhe në prodhimin e municionit dhe në prodhimin e dronave Made in Kosova. Për Forcën e Sigurisë Kosovës e kemi hequr tavanin edhe të numrit edhe të moshës. Tavani i moshës ka qenë 23 vjeç, e kemi ngritur në 25, ndërkaq tavani i numrit të ushtarëve ka qenë 5000, e kemi heq fare. Andaj, unë u bëj thirrje të gjithë vajzave djemve që janë të interesuar të kyçen në ushtrinë tonë, janë ma shumë se të mirëseardhur. Dhe po them edhe të vajzave, jo veç djemve, për shkak se i kemi rreth 300 vajza në Forcën e Sigurisë Kosovës e deri në fund të mandatit tonë të ardhshëm synojmë që ta mbrim numrin prej 1000 grave e vajzave në ushtrinë e Republikës tonë. E pra, dashur qytetar, këto 5 fjalë ishin kryesoret në këto 5 vjet. Po këto janë edhe fjalët më të mira kur ta mendojsh. Nona e fëmija, bujqësia e ushtria edhe veriu i Kosovës. Këtu në Suharek, në Therond, po ndërtohet stadiumi i ri i qytetit me 6500 ulëse dhe me rreth 11 milion euro investim nga qeveria juaj. Punimet kanë nisur në shtator dhe parashihet të përfundojnë përafërsisht për 2 vjet, pra ka gjysma e mandatit tonë të ardhshëm. Tjetra, hapësirat e ish ndërmarrjes Damper i kemi kthyer në aset të Forcës Sigurisë së Kosovës në Shirok dhe e kemi zgjidhur problemin e kahershëm të punëtorëve të Ballkanit të famshëm të Suharekës që ka qenë gjithmonë krenari e zhvillimit ekonomik të Kosovës. Pastaj, po ndërtohet rruga Mushtisht-Shtërpc dhe do të ndërtohet Duhël Banull duke përmirësuar ndërlidhjen dhe zhvillimin lokal. Kryesorja për Suharek është ndërtimi i digës pra liqenit akumulues të Dragashinës. Dhe përfundimisht në Suharek të kemi ujë cilësor për pije, për industri, për bujqësi, duke nisur pikërisht nga fshati i madh Samadragj. Rrjeti i ujësjellësit në të gjitha lokalitetet do të shtrihet për shkak se uji për ne nuk është luks, por është e drejtë elementare. Tjetra, prej atyre 120.000 fermerëve që kanë përfituar grante e subvencione, 4600 janë në Suharek. Janë ndërtuar sisteme të reja të ujitjes dhe ujësjellës për bujqit e komunës. Pastaj është bërë investim prej 3.8 milionë euro në shtëpinë e kulturës këtu Ukë Bytyqi, një nga shtëpitë më të bukura në vend, e që është edhe një nga projektet më të mëdha të Ministrisë së Kulturës, Rinisë edhe Sportit. Gjithashtu, ndërtimi i unazës krahu i djathtë Suharekës në vlerë prej afër 1.7 milion euro është tejet i rëndësishëm. Pastaj, ndërtimi i rrugës Brigada 123, sheshin Suharekë, afër 1.5 milion euro. Ndërtimi i rrugës Gjinos Novak Mamushë, afër 220.000 euro. Ndërtimi i rrugës Guri Matozit Gradancë Mushtisht, rreth 2 milion euro. Dhe shtëpia e Xhevdet Gashit në Suharekë, 350.000 euro. Ju të gjithë e dini që kemi ndërtuar çerdhen Flutura për 160 fëmijë, që është ndër çerdhet më të mëdha në Kosovë. Dhe e dini çfarë dashur qytetarë të Therandës. Për 4 vjet të mandatit tonë, 73 çerdhe ose janë ndërtuar, ose janë në ndërtim e sipër, ose janë hapësira të objekteve arsimore të adaptuara për çerdhe. 73 për 4 vjet në vlerë rreth 42-42 milion euro. Ne të vetëvendosjes, që vendosim vetë. E ata tjerët për të cilët vendos dikush tjetër, Pra ne për 4 vjet 17 çerdhe. Më falni, 73 çerdhe. Ata për 17 vjet veç 4 çerdhe. 4 çerdhe për 17 vjet. Merreni me mend. 17 vjet 4 çerdhe. Na 4 vjet 73 çerdhe. Dallim më të madh se kaq nuk e di as qysh është e mundshme. Prandaj edhe një herë po e ritheksoj, nuk kanë qenë të preokupuar me ardhmërinë, me fëmijët, me nonat, me bujqësinë, me ushtrinë, me veriun, se këto janë ardhmëria jonë. Kanë qenë të preokupuar qysh ta përdorin të kaluarën për një të tashme të aty për atyshme për veten e tyre. Prandaj edhe populli ju tha jo edhe në 2021, edhe me 9 shkurt 2025, por tash na duhet një jo më e madhe për ta me 28 dhjetor, e një po edhe më e madhe për vetëvendosjen dhe partnerët tonë të koalicionit Guxo Alternativa dhe PSHDK. E sa i përket arsimit, do ta kemi edhe ndërtimin e aneksit dhe renovimin e shkollës në Samadragj me afër 1.6 milion euro, si dhe ndërtimin e shkollës fillore në Vraniq me rreth 920.000 euro. Pra, të gjitha këto janë përkujdesja jonë konkrete, praktike për arsimin në Suharekën e juj. Sa i përket bujqësisë në vijim, do të hapet mundësia për aplikim për grante gjatë gjithë vitit. Kështu fermeri nuk do ta ketë ngarkesën dhe stresin e përgatitjes së projekt aplikimit në një kohë të shkurtër, se po i skadon afati kur mund të dorëzojë dokumentet. Do të përgatitet mirë dhe do të aplikojë në sektorin ku ka përvojë dhe treg për shitje në cilën do periudhë. Vëmendje e veçantë do t'i kushtohet zgjatjes së sezonit prodhues, rritjes së vlerës së prodhimit dhe aspektit shumë qëllimor, sepse nuk është e thënë të ketë vetëm një qëllim bujku kur mbjell drithra, pemë a perime. Tjetra, do t'i përkrahim fermat dhe fermerët me grante të vogla, sepse ka edhe fermerë të cilët janë shumë të vegjël. Por nëse nuk e ndihmojmë atë të voglin që të bëhet i mesëm e dikur i madh, atëherë ai vogli do të pushoj së ekzistuari fare mas 2-3 sezonave maksimum. Prandaj te fermerët e vegjël do ta kemi një vëmendje shumë më të madhe, me ç'rast do të bëhet kjo në mënyrë që ato të jenë rentabile, të jenë të standardizuara dhe të sigurohet përpunimi dhe kontraktimi i prodhimit edhe me blerësit. Pra, jo vetëm ta ndihmojmë bujkun, por ta ndihmojmë edhe tregun për bujkun. që për prodhimet e veta të ketë treg në vendin tonë. Pas eliminimit të dhjetra dokumenteve dhe ditëve të humbura për aplikim për subvencione, në vitin e dytë të mandatit tonë, pra në vitin 2027, do të krijohet mundësia për të aplikuar nga shtëpia. Secili do të mund ta përcjellë online përmes telefonit procesin, nga aplikimi deri te pagesa e subvencionit. Do ta kemi kartën e-fermeri, që do të ketë identitet dhe integritet të mbrojtur për secilin bujk a blegtor. Ajo do të jetë e sigurt për blerjen e inputeve, marrjen e këshillave, përfitimin e subvencioneve, qasjen në financa dhe deri te shitja e prodhimit. Karta garanton që blerja e pesticideve, plehrave dhe farërave të jetë e duhur dhe e saktë në sasi dhe në cilësi për secilin fermer dhe për çdo kulturë që kultivon. Kësisoj pra eliminohen dokumentet për institucionet publike dhe private, kjo karta e-fermeri do të gjurmojë dhe standardizojë procesin e certifikimit, duke përfshirë drejtoritë komunale, barnatoret bujqësore, trupat certifikues dhe bankat. Kështu pra, të dashur qytetarë të Suharekës, të nderuar pjesëmarrës të këtij tubimi, ne jemi të interesuar që jo vetëm të rritet bujqësia, jo vetëm të pasurohen bujqit, por të rritet edhe produktiviteti brenda asaj rritje, në mënyrë që bujqit tanë të bëhen gati për tregun evropian. Nuk duam të hyjmë në Bashkimin Evropian e të humbin bujqit tanë, ose ndërmarrësit tanë, sepse nuk arrijnë të konkurrojnë me bizneset evropiane. Ne duhet të përgatitemi që kur të hyjmë në Bashkimin Evropian, industria jonë, zejtaria jonë, bujqësia jonë t'ia dalë në konkurrencë me atë evropiane. Prandaj është shumë e rëndësishme të mbështetet Lëvizja Vetëvendosje dhe programi jonë për bukën tonë, nga toka jonë në sofrën tonë. Ekonomia që ndërtojmë ne është ekonomi pune, pra paga që jetohen, jo vetëm që numërohen, investimet publike nuk janë shpenzim, por themel shoqëror për mirëqenie dhe investimet nga viti i ardhshëm e tutje kapitale nuk do të jenë asnjë vit më pak se 1 miliard euro. Pra 1 miliard euro për ndërmarrësinë, 1 miliard euro për ushtrinë dhe për çdo vit 1 miliard euro investime kapitale në Republikën e Kosovës. Pra, siguri dhe begati, ky slogani ynë me këto dy fjalë kaq të rëndësishme e përmbledh më së miri mandatin e ardhshëm, i cili nis me vitin 2026, kur ekonomia e Kosovës, bruto produkti vendor, bëhet 12 miliard euro. E kena gjetë në 2021-shin 7 miliard euro, vitin e ardhshëm për 5 vjet bëhet 12 miliard euro, pra për çdo vit e kemi shtuar nga 1 miliard euro, ndërkohë që qeverive paraprake u duheshin 3 vjet për 1 miliard euro, na secilin vit nga 1 miliard euro, që do të thotë se për 5 vjet pasuria e shtetit tonë, bruto produkti vendor, është rritë për 70%, nga 7 miliard në 12 miliard. E duke u rritur ekonomia, normalisht që rriten edhe bizneset. 80% është rrit qarkullimi i bizneseve, në fund të këtij viti do të mund të përbyllet me 25 miliard, që nëse e krahasoj me vitin e parë para pandemik 2019, i bjen dyfishim i qarkullimit të bizneseve, dyfishim kemi edhe të eksporteve, dyfishim kemi edhe të investimeve të huaja direkte dhe kishim rritje 50% të buxhetit të Kosovës, si vjet 2025, krahasuar me buxhetin 2021, që e kemi gjetur nga ata që ishin para neve, pra ata na lanë buxhetin 2.4 miliard, si vjet është 3.6 miliard, vitin e ardhshëm është 4 miliard, si vjet 50% më i madh, vitin e ardhshëm rritje e buxhetit për 2/3 për 5 vjet me qeverisjen tonë. Duke e rritur ekonominë, rriten të hyrat buxhetore. Duke e rritur buxhetin, ke çka shpërndan e ku investon. Prandaj është i domosdoshëm të vazhdohet ky trend. Të tjerët, për bindjen time të fuqishme, kanë premtime pa mbulesë. Ne kemi trend të vazhdueshëm. Realisht, Lëvizja Vetëvendosje nuk ka nevojë as të premtojë, sepse ju po e jetoni dhe përjetoni trendin e zhvillimit ekonomik dhe të shpërndarjes së mirëqenies. Ndërkohë që ata premtojnë pa mbulesë, thu se nuk i njohim nga e kaluara. Tash thonë, për shembull, rritje të pagave 50%. E kur ishin vetë ministra, paga rritej 4%. Pra ata kanë qenë ministra, paga rritej 4%, e tash që nuk janë ministra, thojnë paga do të rritet 50%. Po, a e dini edhe pse thojnë, a e dini pse thojnë paga do të rritet 50%? Ata thojnë paga do të rritet 50% e kjo do të rritet 60%, ajo tjetra 90%, sepse e din që ata s'kanë mu bo. Se mos me thonë. Kjo është paradoksi, kjo është paradoksi dashur qytetar i premtimit të rrejshëm. Premtimi i rrejshëm thuhet pa përgjegjësi, pa kurrfar gajle, se s'ka mi ardhë puna mu testu kurrë. E çfarë bëm ne? Buxheti për pagat në sektorin publik është rritë për 47% krahasu me kohën kur e kena marrë detyrën. Pra ne e kemi bërë tashmë 47%. Neve na duhet ta vazhdojmë këtë trend. Kjo është shumë e rëndësishme për neve. Pagën minimale për ma shumë se një dekadë nuk e kanë prek. Krejt janë konë pushtet. Të gjitha këto partit që tash janë bashkë në opozitë, kanë qenë dikur ja bashkë janë ndaras në pushtet, për ma shumë se 10 vjetë se kanë prek pagën minimale. 130 euro ka qenë paga minimale për ata që janë ma pak se 35 vjeç, 170 për ata që janë ma shumë se 35 vjeç. Thu se me pas qefti me qenë ma i moqëm, se paga minimale të rritet pak ma shumë. Ne kemi bërë të njëjtë për të gjithë, së pari e ngritëm 264 euro, pastaj e bënëm 350 euro sa është sot, me një janar bëhet 425 euro, e me një korrik bëhet 500 euro. Ne po e bëjmë. Andaj, andaj, të dashur, të dashur qytetarë, kur dëgjoni ndonjë duke thënë, do t'i zvoglojmë tatimet e do t'i rrisim shpenzimet, veç mendoni a thu kush i ka dhonë ekonomi mësim këtij personi. Ose, ndoshta ka ikë prej orës, nuk bën me e përjashtu atë. Pra, zvoglojmë tatimet, rrisim shpenzimet. Papërgjegjësia e këtill është e mundshme pikërisht për shkak se e din që nuk do të testohen. Por, shikoni punën tonë e cila flet, e jo fjalët e tyne për punën që s'do të ndodhë. E pesë vendimet që janë tejet të rëndësishme e do t'i marrim qysh në fillim me mandatin tonë të ri janë miratimi i buxhetit rekord prej 4 miliardë euro për vitin 2026, pastaj procedimi i ligjit të ri për çmime tavan, ashtu që të frenohet abuzimi i tregtarëve me rritjen e çmimeve. Të dashur qytetar, para një muaji janë bërë 2 vjet që Gjykata Kushtetuese na rrëzoi ligjin për çmime tavan, për produktet bazë ne kemi vendosur një tavan, gjithandej nëpër Evropë kanë vendosur tavane të tilla, tek ne Gjykata Kushtetuese na rrëzoi, por ne do ta ribëjmë prej fillimit në mënyrë që gjësendet elementare të shportës ushqimore familjare të kenë tavan, çmim të përballueshëm, ky do të jetë vendimi i dytë që do ta marrim menjëherë si ta marrim detyrën. I treti është procedimi i ligjit që e heq kufizimin e punësimit për veteranët e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës që marrin beneficionin. Ju e dini që ju e dini që kemi qenë të hendikepuar meqenëse ka pas një proces gjyqësor dhe para se të jipej verdikti do të interpretohej si ndërhyrje. Ka pas një proces gjyqësor të stërzgjatur për çështjen e listave të fryra të veteranëve dhe tash në mandatin e ri do të mund të vazhdojmë sigurt e drejt përpara. Vendimi i katërt do të jetë miratimi i pagës së 13 për gjithë shërbyesit publik dhe atë jo në fund vitit, po në fillim të vitit 2026. Tash, numri 13 vjen mas numrit 12, po vitin e ardhshëm vjen mas numrit 1 a 2. Pra paga e 13 vjen në fillim të vitit, porsa ta marrim ne detyrën, sepse i këtillë do të jetë miratimi i vendimit të katërt kapital të mandatit tonë të tretë. Dhe e pesta është miratimi i pakos për përballje me inflacionin në vlerë prej 200 milion euro, e cila i ka dy shtylla. Shtylla e parë është mbështetja e njëhershme për pensionistët, fëmijët që marrin shtesa, studentët dhe punëtorët e sektorit privat. Ju e dini që pensionistët i kemi gjetë me 90 euro pension bazik të moshës mbi 65 vjeç, atë e ngritëm një herë në 100 euro, pastaj në 120, tash është 150 euro. Dhe qysh të rritet ekonomia, njësoj do të vazhdojmë edhe me rritje të këtilla. Por jo me premtime pa mbulesë, por rritje të ekonomisë e të produktivitetit e cila i ngrit që të gjithë. Edhe moshën e shtyrë, të cilës jemi shumë mirënjohës për kontributin që kanë dhënë dhe për urtësinë që kanë e që është shumë e nevojshme për zhvillimin tonë të gjithëmbarshëm shoqëror dhe ekonomik. Dhe shtylla e dytë e vendimit të pestë është rikthimi i skemës për subvencionim të kursimit të energjisë elektrike, nga e cila pritet të përfitojnë subvencionim të faturave të energjisë mbi 200.000 familje kosovare. Pra, kushdo që na e sjell faturën e muajit nëntor, që ka shpenzu në 2025-ën ma pak se në nëntorin e vitit 2024, ne do ta shpërblejmë. Për t'u bërë të mundshme të gjitha këto, dhe jo vetëm, se kemi edhe pa numër projekte të tjera, por nuk duam t'ju mbajmë gjithë natën këtu, prej hekurudhës Prishtinë-Durrës e aksit Prizren-Tetovë e të tjera e të tjera, neve na duhet mbështetja juaj të dielën e 28 dhjetorit, e bashkatdhetarëve që mora vesh kanë fillu tashmë me ardhë në Suharekë për zgjedhjet. Dhe me rastin e votimit ju lutem të gjithëve keni kujdes. E para, dilni të gjithë që jeni mbi 18 vjeç, edhe ata që i bojnë 18 vjeç, me 28 dhjetor kanë të drejtë vote. Prej 18 vjeç deri në 88-a, 98-a, 116-a, sa e keni më të moshuarin këtu në Suharekë, dilni krejt në zgjedhje, edhe me atë rast, përveç se me votu numrin 116, Lëvizja Vetëvendosje, në koalicion është bashkë me Partinë Guxo, me Partinë Alternativa dhe Partinë Shqiptare Demokristiane të Kosovës, i votoni edhe 10 kandidat që ju i keni më shumë për zemër e për mendjen e juj. Këdo që e votoni, prej 1 deri 110, nuk gaboni. Këtu, prej 1 deri 110, asnjë gabim nuk mund ta bëni. A këtu, vetëm me numrin 116 nuk gaboni. A atje e keni të pamundur të gaboni, por jo më shumë se 10 veta se mandej nuk numërohet asnjëri. Pra 10 veta duhet. Prej 110 vetave, secila e secili është ma i mirë se tjetri, ju i keni katër të Suharekës këtu, e keni Salihun, Albenën, Hamdiun edhe Hysenin, por nuk mjafton katër, duhet edhe gjashtë tjerë. Pra i keni katër të Suharekës, po duhet edhe gjashtë tjerë, dikush që pak ma shumë jau ka ngroh zemrën najherë, ose jau ka mbush mendjen, Votoni ato 10 në kuti dhe më pastaj aktivistat tonë që ju falenderoj nga zemra që na e kanë përgatit këtë tubim sonte këtu në Suharekë, ju them punoni ditë e natë, punoni ditë e natë dhe ju e keni edhe një detyrë shtesë mas zgjedhjeve që këtu në shesh në Suharekë të na organizoni festën e fitores së numrit 116. Faleminderit shumë për vëmendjen, për krahjen, pjesëmarrjen, mirupafshim e natën e mirë.